Përshëndetje, unë jam Lekë Zogaj, unë jam konsulent menaxherial, po ashtu jam trajner dhe ligjërues, jam përfaqësues i kompanisë konsulente 2M Consulting dhe në këtë ligjërim do të përfshijm planifikimin strategjik, operacionet biznesore dhe sistemet e menaxhimit, duke i përfshirë Lean Six Sigma dhe standarde ndërkombëtare të bazuara në ISO. Përmbajtja e trajnimit përfshin fillimisht shpjegim për planifikimin strategjik, proceset biznes dhe operacionet biznesore, sistemet e menaxhimit, Lean Six Sigma dhe sistemet e menaxhimit të bazuara në ISO standarde, ISO 9001-2015, ISO 27001-2013, ISO 22301-2019 dhe ISO 14001-2015. Strategjia është një model ose plan që integron qëllimet, politikat dhe sekuencat kryesore të një organizate në një tërësi kohezive, sipas James Quinn. Plani formal strategjik përfshin qëllimet që duhet të arrihen, politikat për të udhëhequr apo kufizuar veprimet, objektivat dhe strategjitë e matshme që realizojnë një qëllim. Në përgjithësi, strategjia përfshin planifikimin apo orientimin strategjik që një ndërmarrje mund ta ketë, duke marrë parasysh industrinë të cilën operon, duke marrë parasysh edhe sistemin menaxherial të cilën e ka të implementuar me qëllim të realizimit të objektivave dhe qëllimeve tjera të cilat ajo ndërmarrje mund t'i ketë në planet afat shkurtra dhe afat gjata. Plani strategjik. Procesi parashikimit të së ardhmes së një organizate dhe zhvillimit të procedura dhe operacioneve të nevojshme për të arritur të ardhmen e dëshiruar. Detyrat e realizuar nga planifikimi strategjik përfshin të kuptuarit e kërkesave të rëndësishme të klientëve dhe atyre operativ, optimizimi i përdorimit të burimeve resurseve dhe sigurimi lidhjeve ndërmjet kërkesave afat shkurtra dhe atyre afat gjata. Të sigurohet që iniciativat cilësore të kuptohen në të gjitha nivelet të organizatës, të sigurohet që organizata dhe struktura tjera të lehtësojnë realizimin e planit strategjik. Në fazën e përgatitjes së planit strategjik është domosdoshme të mirën parasysh të gjitha kërkesat e palëve të interesit, duke marrë parasysh kërkesat ligjore, regulative, kërkesat nga autoritetet shtetërore, kërkesat e klientëve, partnerëve, organizatave tjera profesionale me qëllim që ato të përfshihen në planifikimin strategjik. Dhe në këtë fazë përgatiten dokumentet orientuese, duke filluar nga vizioni, misioni, vlerat fundamentale, me pas politikat, mund të jetë një politikë përgjithshme ndërmarrjes, politika cilësisë, politikë e sigurisë informacionit, politikë e përgjegjësisë së përgjithshme që ndërmarrja mund ta ketë për vlerat shoqërore, për mbrojtjen e mjedisit, për mbrojtjen dhe menaxhimin e shëndetit të punëtorëve në vendin e punës e të tjera. Elementet e planifikimit strategjik janë vizioni, misioni, përcaktimi i vlerave të organizatës, qëllimet, objektivat, detyrat dhe matja e suksesit, vendosja e indikatorëve kyç të performancës. Në vizion, ndërmarrjet në këtë fazë të planifikimit strategjik përcaktojnë një orientim më afatgjatë se ku dëshirojnë të arrijnë për një periudhë të caktuar kohore. Ndërsa pastaj me mision specifikohen veprimet konkrete që do të ndërmarrin për të arritur vizionin e përcaktuar paraprakisht, ndërsa të përcaktimi i vlerave ndërmarrjet përkushtohen për të gjitha vlerat organizative dhe vlerave tjera që mund t'i marrin parasysh që ndërmarrja gjatë punës së saj të ketë parime fundamentale dhe të ketë një listë të vlerave etike të cilat më vonë krijojnë një kulturë organizative dhe orientojnë ndërmarrjen drejt një orientimi strategjik me përgjegjësi sociale. Më pas, qëllimet nivelit më të ulët dhe objektivat e nivelit më të ulët që mund të jenë më të shkurta kohore, mund të jenë objektiva 3 mujore, 6 mujore apo 1 vjeçare, varësisht se sa vjet parashihet me realizu vizioni i një ndërmarrje. Më pas është domosdoshme vendosja e indikatorëve të kyç të performancës, apo si jemi mësuar pa në literaturë dhe në standarde ndryshme apo në aplikacione që mund të përdoren nga ndërmarrjet, KPIs, Key Performance Indicators. Ky hap është i domosdoshëm për ta vlerësuar ndërmarrja vetën dhe për të bërë vlerësim vetanak të përhershëm dhe me këtë mënyrë mund të identifikohen çalimet në sistem, çalimet në realizim të një strategjie, mungesat dhe në këtë mënyrë mund të bëhen përmirësimet e domosdoshme dhe vetëm në këtë mënyrë mund të sigurohet përmirësimi i vazhdueshëm si një princip fundamental i menaxhimit modern të një ndërmarrje.
Hapat e implementimit të strategjisë mund t'i orientojmë në këtë mënyrë. Fillimisht kërkohet që ndërtohet një udhëzim strategjik të përqendruar në prioritete dhe qëllime të mbështetura nga objektivat, matricat dhe detyrat e përcaktuara. Më pas duhet të bën udhëzime strategjike, ku qendrën kryesore apo vëmendjen ta kemë te vendimarrja strategjike dhe përgjegjshmëria e stafit menaxherial. Pastaj është strategjia e komunikimit dhe kaskadës për afrimin organizativ dhe marrjen parasysh të përshtypjeve apo të feedback nga të gjitha nivelet. Dhe më pas kemi integrimin e strategjisë me proceset kryesore menaxheriale, që do thotë integrimi i strategjisë në të gjitha nivelet dhe në të gjitha departamentet, duke marrë parasysh që është e domosdoshme të ndërtohet komunikimi ndërsjellët i brendshëm dhe i jashtëm, i brendshëm nga të gjitha nivelet më të larta menaxheriale deri te niveli taktik dhe operativ, dhe më pas komunikimi i rregullt me palët e jashtme të interesit, me aksionarët, me në subjekte tjera të cilat kanë impakt në organizatën tonë, duke marrë parasysh kërkesat e jashtme, shoqatat profesionale e të tjera. Në sistemet e menaxhimit, në Lean dhe Lean Six Sigma, mund të themi se Lean është ndjekja, identifikimi dhe eliminimi pafund i humbjeve, apo siç e njohim në literaturë dhe si jemi mësuar më parë në të gjitha dokumentet ndërkombëtare, removal of waste, më thonë, dhe përshtatja ndaj ndryshimit dhe përmirësimi i vazhdueshëm. Nëpërmes Lean, si metodologji e zhvilluar fillimisht në Amerikë dhe më pas specializuar nga Toyota, nënkuptojmë qasjen profesionale, sistematike të ekspertëve të sistemit Lean Six Sigma, me qëllim që të menjanojnë çdo humbje apo çdo veprim të tepërt, apo dhe veprime të cilat realizohen me më shumë resurse sa që është e nevojshme. Domthonë qasja e konsulentëve apo ekspertëve në këtë fushë është që të menjanojnë këto mbetje apo duplifikim të punëve, apo proceset të shumë fishta, proceset të dy fishta, proceset të organizuara në mënyrë jo efektive, me qëllim që ta kemi një plan strategjik apo një hartë strategjike të realizimit të proceseve që do të jetë më efektive. Llojet e humbjeve apo llojet e waste i kemi të kategorizuar në këtë mënyrë. E kemi downtime, janë 8 lloje të njohura, të cilat më së shpeshti janë të përhapura apo mund t'i gjejmë, të cilat të gjitha llojet e ndërmarrjeve, duke përfshirë ndërmarrje tregtare, ato në prodhuese, ndërmarrje të shërbyese e të tjera. E para është defektet. Defektet janë aktivitete apo produkte që nuk i plotësojnë kërkesat e specifikuara. Kjo mund të jetë si të produktet ashtu edhe të shërbimet, si të realizimi një produkti apo dhe realizimi një shërbimi të cilë mund të jetë specifik. E kemi prodhimi tepërt. Lidhet me shumë burime resurse sa duhet të kërkohen. Të prodhimi tepërt e kemi rastin ku ndërmarrjet prodhuese të produkte mund të kenë prodhim më të madh sa që është kërkesa e tregut. Në këtë mënyrë krijohen humbje në hapësirë për të ruajtur ato stoqe, të cilat mund të kenë koste të mëdha. Pastaj është edhe mundësia e dëmtimit apo humbjes së afatit të produkteve, që prapë është një kosto dhe është një planifikim jo efektiv, strategjik, që mund ta kenë ndërmarrjen gjatë procesit të planifikimit dhe prodhimit. E njëjta gjallë të ndërmarrjet shërbyese. E kemi pritjet, ku rrit kohën, puna në proces, work in progress, dhe vonon kohën dhe përgjegjës ndaj klientëve. E kemi përpunimi jo standard. Kjo janë vonesa për shkak të variacioneve dhe gabimeve. Kjo më së shpeshti tregohet dhe mund ta gjejmë të ndërmarrjet të cilat nuk kanë procese standarde të organizimit të punës, të procese standarde të organizimit të prodhimit apo të ofrimit të shërbimit. Në këtë mënyrë mund të kemi variacione të mëdha, devijime të mëdha në planifikim dhe në realizim të prodhimit, ashtu edhe të shërbimit, dhe në këtë mënyrë ndërmarrjet të tilla detyrohen që shumë shpesh të kthehen mbrapa, të marrin parasysh të gjitha këto gabime dhe të kthehen prapë në vijën e prodhimit për të plotësuar kërkesat e klientëve. Në këtë mënyrë realizohen shumë mbetje, shumë waste, të cilat mund të, nëse kalkulohen në sakt, mund të tregojnë rezultate shumë të mëdha të humbjeve financiare, të cilat mund të dërgojnë ndërmarrjen drejt një planifikimi jo efektiv apo dështimi financiar në planifikimin e tyre vjetor. Kemi transportin, lëvizjet e panevojshme të produkteve të cilat kërkojnë kohë shtesë dhe harxojnë hapësirë. E kemi intelektin, rikrimi i rrotës apo të dhënat e grumbulluara.
Kjo shumicën e rasteve tregohet të ndërmarrjet kur nuk i shfrytëzojnë dijet të cilat vetëm janë aktuale, por bëjnë hulumtime për të ardhur deri një metodologji apo një zbulim i cili vetëm është aktual, i cili mund të përdoret nga të gjeturat apo nga zbulimet që janë bërë aktualisht. Kjo shumicën e rasteve ndodh kur ndërmarrjet refuzojnë apo në mungesë të dijes nuk përdorin aplikacione të ndryshme si ERP apo CRM, të cilat mund t'ju ndihmojnë që ta thjeshtësojnë procesin e punës dhe të jenë më eficient për disa herë në punën të cilën ato e realizojnë. Kemi lëvizjet, motion, efikasitet i dobët i punës për shkak të paraqitjes në punë, kemi inventarin e tepërt, lidh parat dhe shton rrezikun e vjetërsimit, humbjet, dëmtimit. Kjo shpesh shihet të ndërmarrjet të cilat për arsye të ndryshme të planifikimit të dobët strategjik mund të kenë inventar të tepërt, mund të kenë stoqe të cilat më shumë ju krijojnë probleme se sa blerja atyre me një çmim më të ulët. Këto stoqe mund të ndikojnë që të shfrytëzohen hapësira të panevojshme, më pas këto produkte mund të mos shiten dhe të kenë skadim të afatit dhe probleme të ndryshme të tjera të cilat mund të janë zinxhirore, të cilat janë realizuar vetëm në mungesë të një planifikimi strategjik efektiv apo të një planifikimi të aktivitete duke bazuar në kërkesat e tregut. Te përcaktimi i aktiviteteve dhe vlerësimit tyre, a janë të rëndësishme apo janë humbje, janë waste, i qasemi në këtë mënyrë. I kemi 3 kategori. Kemi aktivitetet të cilat shtojnë vlerë, këtu janë veprimtaritë që transformojnë apo japin formë materialeve apo informatave, duke marrë parasysh që po bën është fjala për të gjitha llojet të ndërmarrjeve, prodhuese, shërbyese të tjera. Janë aktivitetet të cilat konsumatori i dëshiron, dhe ato të realizuara më herët mirë dhe më parë. Në grupin e dytë i kemi aktivitetet të cilat nuk shtojnë vlerë, por janë aktivitetet të nevojshme, pa të cilat nuk mund të organizojnë proceset e punës. Për marrim shembull. Aktivitetet të cilat nuk krijojnë asnjë vlerë, por nuk mund të eliminohen bazuar në gjendjen aktuale të teknologjisë apo të menduarit. Aktivitetet të cilat kërkohen ligjërisht apo regulatorët apo klientët. Janë një numër aktiviteteve që në shumicën e rasteve në të gjitha vendet të botës kërkohen për të qenë në pajtueshmëri të plotë me sistemin ligjor të vendit ku ne operojmë. Mund të jenë aktivitetet të cilat kërkojnë që të sigurohet një pajtueshmëri me sistemin e shtetit për mbrojtjen të dhënave personale, mbrojtjen dhe shëndetjen e punëtorëve, pastaj mbrojtjen dhe menaxhimin efektiv të mjedisit, apo edhe kërkesa tjera administrative të cilat ndërmarrjet nuk i kishin planifikuar, po mos të kishin pas kërkesa të tilla ligjore, të nevojshme për shkak të mungesës së të kuptuarit të procesit ose tolerancës aktuale të rrezikut. Dhe në grupin e tretë i kemi aktivitetet të cilat nuk shtojnë vlerë, po janë humbje, janë waste. Këto janë aktivitetet të cilat konsumojnë burime apo resurse, por nuk krijojnë asnjë vlerë në sytë e klientit. Mbetjet humbjet e pastërta, që shihen që janë mbetjet, që janë humbje, edhe ato nëse nuk mund të shpëtohen nga këto aktivitete, ato kthehen në kategorinë e dytë, ato kthehen në të verdhë. Në raste kur aktivitetet të cilat edhe konsiderohen edhe shihen edhe vlerësohen si humbje, por prapë nuk mund të realizohet procesi në mënyrë efektive dhe të jetën konform me kërkesat e jashtme, atëherë duhet të mbesin si të tilla dhe kategorizohen në grupin e dytë si aktivitetet të cilat nuk shtojnë vlerë, po janë të nevojshme. Six Sigma. Çka është Six Sigma? Është metodologji e përmirësimit të cilësisë duke përdorur analizën statistikore për të zvogëluar ndryshimin e procesit, duke bërë të mundur parashikueshmërinë dhe përsëritshmërinë. Kjo indikon ndryshimin dhe krahason me kërkesat e klientit, duke zvogëluar gabimet brendja pritjeve të klientit. Six Sigma për dallim pellin është një qasje statistikore me qëllim të identifikimit të devijimit në procese dhe më pas duke i identifikuar dhe duke i eliminuar këto devijime, ne i aprim produkteve dhe shërbimeve konforme. Do të thonë këto devijime në proces rezultojnë në gabime apo produkte me gabime, produkte jo konforme. Qasja e tillë e Six Sigmas është që grupi ekspertëve brenda ndërmarrjes, të cilët duhet të jenë kompetent dhe spaku ta kenë nivelin Green Belt në Six Sigma, Lean Six Sigma,
Dhe më pas ta kenë po ashtu ndihmën e konsulentëve të cilët janë nivelit më të lartë, Black Belt në Lean Six Sigma. Këto janë kategoritë e kompetencës dhe certifikimet që mund t'i marrin ekspertët në fushën Lean Six Sigma. Dhe ky grup i ekspertëve bëjnë analiza të përhershme të rregullta të gjitha proceseve të punës, duke analizuar kompetencën e punëtorëve, kohën që punëtorët të shfrytëzojnë për të realizuar secilin aktivitet, më pas makinat të cilat përdoren, produktet të cilat prodhohen, sistemi punës brenda prodhimit, brenda liferimit, brenda depozitimit, brenda planifikimit, brenda hulumtimit dhe zhvillimit, më pas pajisjet të cilat përdoren në mënyrë specifike për të prodhuar dhe procesuar produkte, dhe në mënyrë të tillë qëllimi i tyre është të identifikojnë gabime, të identifikojnë devijime dhe duke eliminuar më pas të devijime të arrihet ajo që produktet të jenë sa më shumë konform. Në këtë mënyrë orientohet ndërmarrja që të siguroj cilësinë të bazuar në kërkesat e Lean Six Sigma, që është minimumi i devijimeve apo gabimeve të jetë 3.4 produkte në 1 milion mundësi të zhvillimit të produkteve. Në këtë mënyrë, pa marrë një shembull konkretisht, kemi makina në procesin e prodhimit të cilat bëjnë prerje, apo bëjnë ngjitje, apo bëjnë saldime. Dhe këto makina, duke u bazuar në udhëzimet dhe në përshkrimet e punës që mund t'i marrim nga prodhuesi, mund të kenë kërkesa specifike për servisim të rregullt, po ashtu edhe për kalibrim të rregullt, me qëllim që makina të jetë precize, specifike dhe të realizojë punën ashtu se si është planifikuar fillimisht. Po këto dy procese nuk janë të mjaftueshme në raste kur makinat mund të kenë devijime të vogla përtej kalibrimeve të rregullta, dhe këto devijime të vogla mund të krijojnë produkte zinxhirore me defekte të cilat më pas mund të kenë efekte të mëdha negative për nivelin e cilësisë ndërmarrjes, po ashtu edhe në nivel të lartë të reklamimit të produkteve apo shërbimeve jo konforme. Ky ekip i cilësisë, i cili duhet ta ketë për qëllim vetëm analizën e çdo procesi të punës, jo të marrin pjesë në procesin e prodhimit, por të bëjnë hulumtim me qëllim të sigurimit të përmirësimit të vazhdueshëm, identifikimit të devijimeve dhe sigurimit të punës në mënyrë efektive. Këta ka për qëllim të i gjojnë këto gabime, këto lëvizje, këto dëmtime të makinave në procesin e prodhimit, me qëllim që procesi i prodhimit të jetë planifikuar ashtu si është planifikuar fillimisht, dhe të gjitha këto pjesë në procesin e prodhimit, si të produktit, ashtu edhe në realizimin e shërbimit, të jenë ashtu si është planifikuar dhe të mos ketë devijime në proces të punës. Historia e Lean Six Sigma fillon dhe ideja për menaxhimin e cilësisë fillon që nga Adam Smith në vitin 1776 dhe në kontributin e tij për specializimin e punës. Ka qenë ideja e parë që ekspertët apo profesionistët e fushave të ndryshme duhet të orientohen, të specializohen në punën që e bën, dhe jo një ekspert të kryej shumë punë dhe të mos njihet për asnjërin si ekspert i nivelit më të lartë. Më pas e kemi Frederick Taylor në vitin 1890, i cili jep kontributin e tij për menaxhmentin shkencor. Është Henry Fordi në vitin 1914, i cili krijon linjën e prodhimit dhe montimit. Ende sot pjesa dërmuese e industrisë automobilistike përdor linjën e njëjtë të prodhimit, ku janë linjat specifike të prodhimit të pjesëve, dhe më pas është linja tjetër e montimit të pjesëve. Më pas është sistemi i kontrollit në çdo linjë të prodhimit, me qëllim që të sigurohet produkti final të jetë konform ashtu sipas planit të punës, sipas përshkrimit të produktit dhe sipas kërkesave specifike të klientëve. Më pas e kemi Toyota Auto në vitin 1947, e cila mori praktikat pozitive të industrisë amerikane të prodhimit, kontrolli variacionit të produktit duke u bazuar në Demingun, në Edward Demingun, në filozofinë apo në mësimet e menaxhimit të cilësisë të Edward Demingut. Ajo kryesorja dhe kontributi më i madh i tij është rrota e Demingut, e cila njihet globalisht, apo Deming's Wheel, e cila përfshin ciklin Plan, Do, Check, Act, i cili duhet të implementohet në çdo vit të prodhimit, të gjitha llojet ndërmarrjeve, të planifikohet puna, të realizohet, të kontrollohet prapë çdo gjë, të mirën parasysh mësimet nga vija paraprake e prodhimit, të mirën parasysh devijimet dhe gabimet, të përmirësohen të gjitha këto gabime dhe devijime apo propozime për përmirësime, të dokumentohet çdo hap dhe prapë të hyhet në vijën e radhës të prodhimit. Dhe në çdo vit të prodhimit të realizohet cikli i njëjtë. Në këtë mënyrë ndërmarrja shkon drejt përmirësimit të vazhdueshëm.
Nuk kjo është një cikël i përhershëm i përmirësimit të vazhdueshëm të proceseve të punës, të produktit apo shërbimit, dhe në këtë mënyrë e gjithë ndërmarrja shkon drejt një sistemi më efektiv, duke rritë efikasitetin, duke rritë eficiencën dhe duke mësu nga çdo proces i punës, e cila po ashtu duke u dokumentuar të gjitha këto mësime, ndërmarrja shndrohet një organizatë apo një ndërmarrje e cila gjithmonë shkon duke u përmirësuar, apo si është termi i ri e cili përdoret nga autori Peter Senge, learning organizations. Learning professionals contribute toward building learning organizations. Më pas e kemi Motorola në vitin 1982, e cila implementoi një program të përmirësimit të cilësisë duke përdorur një model 6 Sigma. Fjala është për Lean Six Sigma, e cila fillimisht është përdorur nga Motorola, ndërsa sot e kemi prezente në shumicën e ndërmarrjeve të cilat janë të mëdha dhe e kanë të domosdoshme një sistem efektiv të menaxhimit të cilësisë. Me marrim shembull industrinë farmaceutike, industrinë aeronautike, industrinë automobilistike dhe shumë industri tjera të cilat kërkojnë precizitet të nivelit më të lartë. Toyota përqafoi filozofinë e Demingut, zgjeroi konceptet dhe krijoi sistemin Lean të prodhimit. Toyota po ashtu njihet si një ndërmarrjet udhëheqëse globale, me një qasje shumë rigoroze ndaj menaxhimit të cilësisë, duke pas të implementuar Lean Six Sigma, po ashtu duke zhvilluar edhe metoda tjera apo mjetet të punës apo tools të cilat ndihmojnë për implementim sa më të plotë të Lean dhe Six Sigma. Në gjuhën japoneze, këto ekipet të cilësisë thirren Kaizen, të cilat janë të angazhuara të punojnë në çdo vit të prodhimit, me qëllim të vetëm të identifikimit të devijimeve në procese, propozimit të ndryshimeve me qëllim të përmirësimit apo menjanimit të këtyre devijimeve, të cilat do të parandalojnë produkte dhe shërbime jo konforme. Jo konforme, do të thonë jo konform planit paraprak të punës apo prodhimit të një produkti, dhe jo konforme, do të thotë jo të jenë specifikisht sipas kërkesave të klientëve dhe jo të kenë devijime të tilla që mund t'i quajmë si produkte me gabime apo produkte jo cilësore. Qëllimi i cilësisë në logjikën konvencionale të menaxhimit është orientuar që të ndërmarrjet të jenë 99.9% cilësore. A është kjo mjaftueshme? Ta elaborojmë më detajisht. Po të sigurojmë 99.9% cilësi, kjo do të thotë që nëse produkti do të ishte zemra, do të kalonin pothuajse 9 orë në vit në arrest kardiak, apo do të kishte 2 ulje të pasigurta në aeroportin O'Hare të Chicagos. 1 orë furnizim me ujë të papishëm çdo 8 javë. 200.000 receta të gabuara çdo vit. 15.000 bebe të posalindura të braktisura çdo vit. 9 fjalë të pasakta në çdo faqe të revistave. Ndërsa me qasjen e menaxhimit të cilësisë të bazuara në Six Sigma, do të thotë që ndërmarrjet duhet të arrijnë në nivelin e cilësisë në organizimit të punës, duke investuar edhe në metodologji të punës, në ekspert të jashtëm, në ekspert të brendshëm, në ristrukturim të procesit të punës dhe në organizim të punës që çdo proces të orientohet drejt përmirësimit të vazhdueshëm, me qëllim që të arrihet maksimumi 3.4 defekte në 1 milion mundësi, në 1 milion produkte. Thuhet në 1 milion mundësi, pasi që jo çdo ndërmarrje prodhon mbi 1 milion produkte me një periudhë të caktuar kohore. Po të ishte sistemi i cilësisë organizuar me një ndërmarrje në 2 Sigma, numri i defekteve në 1 milion mundësi do të ishte 308.537. 3 Six Sigma 66.807. 4 Six Sigma 6.210. Shumica ndërmarrje në Amerikën Veriore janë 3 dhe 4 Sigma. Në 5 Six Sigma, numri i defekteve mund të jetë në parafërsisht 233. Nësa në 6 Six Sigma, 3.4 defekte në 1 milion mundësi. Texas Instruments, Motorola gjenden në këtë nivel. Të marrë parasysh kompanitë amerikane, por kjo është edhe implementuar edhe në kompanitë në vende tjera, përmendëm më herët, cili lider në këtë fushë është Toyota. Përpas Lean dhe Six Sigma si metodologji e përbashkët, e cilën tash e quajmë Lean Six Sigma, dhe integrimi këtyre dyjave përfshin marrjen parasysh të kërkesave të Lean apo të qasjes së Lean, e cila është
dizajnimi komplet procesit të punës, realizimi asaj harte strategjike të proceseve të punës me ndërmarrje, të cilën e quajmë në literaturë value stream mapping. Dhe më pas, nëpërmes qasjes së konsulentëve të kësaj fushë, të mund të jenë black belt në Lean Six Sigma, bëjnë analizën e proceseve të punës me qëllim të identifikimit të mbetjeve, apo waste, dhe propozimit të një harte strategjike të ardhshme, të një future value stream mapping, e cila do të jetë gjithsesi një hartë strategjike më efektive, duke eliminu të gjitha llojet e humbjeve që mund të jenë në 8 kategori, dhe në këtë mënyrë shkojmë gjatë gjithë kohës duke përsërit disa herë sado që është e nevojshme që të shkohet drejt përmirësimit të vazhdueshëm dhe të eliminohen këto mbetje. Në anën tjetër, përmes Six Sigma vendosen pika specifike të kontrollit, statistikor, me qëllim të identifikimit të devijimeve në procese, dhe duke identifikuar këto devijime, më pas duke i eliminuar nëpërmes mjeteve specifike të punës, ne sigurohemi që produktet të kemi konforme. Do thonë, për integrimin në këtyre dy metodologjive bën Lean Six Sigma, dhe integrimi do të thotë përdorimi i mjeteve dhe qasjeve të dy metodologjive. Përdorimi i të dy metodologjive është demonstruar në shumë ndërmarrje, e kemi Motorolën, e kemi industrinë aeronautike, kemi Boeingun, e kemi Toyotën dhe shumë ndërmarrje tjera, të cilat kanë realizuar dhe kanë treguar sukses marramendës në ofrimin e produkteve të tyre cilësore. Mund të marrim shembull më konkretisht industrinë aeronautike, po mos të kishte qasje të tillë të Lean Six Sigma dhe menaxhimit të cilësisë për te Lean Six Sigma, do të kishim rrëzime të aeroplaneve gati çdo ditë. Duke marrë parasysh sa është e ndihshme kjo punë, sa mund të kenë efekte negative, devijimet në procese apo produkte jo konforme, të cilat mund të jenë pjesë e mija produkteve që e bën një aeroplan. Prandaj kontrolli i cilësisë deri në këtë nivel është domosdoshëm për të siguruar konformitet të plot të produkteve finale të cilat mund të përdoren në industri të ndryshme. Te standardet ISO, historia e standardeve ISO fillon që nga përfundimi i luftës së dytë botërore. Në vitin 1946, delegat nga 25 vende u takuan në Londër, me njëherë pas krijimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, për të krijuar një organizatë ndërkombëtare, e cila do të kishte për qëllim për të mbarvajtur koordinimin dhe unifikimin e standardeve industriale. Deri në atë kohë, standardet të tilla kishte në perandorin britaneze, por ishin standardet britaneze, domethënë BS, British Standard, dhe numrin 4 shifror. Ndërsa ideja pas luftës së dytë botërore erdhi që të krijohet një organizatë ndërkombëtare dhe të mirën parasysh të standardet ekzistuese britaneze, të mirën parasysh të kontrollohen, të modifikohen nga këto grupet, nga këto fokus grupe në organizatën ISO dhe më pas të aprovohen si standarde ndërkombëtare. Organizata e re ISO zyrtarisht filloi punën dhe operacionet me 23 shkurt në vitin 1947. ISO është një rrjet i instituteve kombëtare të standardeve nga 156 vende, në baza një antar, një shtet, me sekretarin qendror në koordinim Sistemi dhe Këshillimi në Gjenevë të Zvicrës. Në organizatën ISO, shtetet marrin pjesë me grupe teknike të ekspertëve, dhe këta ekspert punojnë në fokus grupe për të ardhur deri te një metodologji e strukturuar më mirë, se siç janë standardet ndërkombëtare. ISO 9000 dhe një 23000 standarde tjera, menaxheriale dhe teknike. Kemi standarde kombëtare dhe ndërkombëtare, kemi standarde teknike dhe menaxheriale. Standardet kombëtare janë ato të cilat zhvillohen brenda një shteti dhe përdoren në atë shtet. Mund të huazohen, përdoren edhe në shtete tjera, por në këtë rast mund të ketë edhe rezistencë. Standardet kombëtare të para janë standardet britaneze, të cilat janë përdorur edhe nga vende tjera, por mund të haset edhe mund të jenë prezente rezistenca të përdoret nga një shtet tjetër për arsye të ndryshme politike e të tjera. Prandaj ideja e krijimit të standardeve ndërkombëtare ka qenë dhe ka treguar rezultate marramendse në unifikimin e tyre, në përdorimin dhe gjithë përfshirjen e tyre në gjithë planetin. Standardet teknike i kemi ato të cilat koordinojnë punën e realizimit të një produkti specifik. Mund të jenë edhe receptura, apo një udhëzues se si të realizohet procesi i prodhimit, apo se si të prodhohet një produkt i caktuar. Ndërsa standardet menaxheriale janë ato të cilat e organizojnë gjithë procesin e punës në një sistem apo me një organizatë.
Standardet menaxheriale janë të ndryshme, duke filluar nga ISO 9001, Sistemi Menaxhimit të Cilësisë, ISO 14001, Sistemi Menaxhimit të Mjedisit, ISO 27001, Sistemi Menaxhimit të Sigurisë Informacionit, dhe të gjitha këto janë të orientuara në industri apo në fusha të caktuara. Dhe adaptimi i tyre varet nga nevojat e firmave, subjekteve, organizatave, ndërmarrjeve, nga nevojat e tyre menaxheriale, apo nga kërkesat e jashtme që mund të jenë të tregut, apo kërkesat të shtetit apo të organizatave tjera shtetërore që i obligojnë të ndërmarrjet të implementojnë dhe të kenë këto standarde menaxheriale të implementuara. Te ISO 9001 e kemi fillimisht familjen ISO 9000. Në familjen ISO 9000 të standardeve e kemi ISO 9000, Sistemi Menaxhimit të Cilësisë, parimet themelore, pastaj ISO 9001 është Sistemi Menaxhimit të Cilësisë, kërkesat, pastaj Sistemi Menaxhimit të Cilësisë, udhëzues për përmirësimin e zbatimit, ISO 9004, por në çdo familje, si edhe në familjen ISO 9000, vetëm ISO 9001 është sistem i certifikueshëm. Është standardi ku janë të listuara kërkesat dhe subjektet orientohen që ta implementojnë pikërisht këtë standard ku janë të listuara kërkesat dhe implementimi do të thotë plotësimi të gjitha kërkesave të këtij standardi. Të gjitha këto standarde tjera në këtë familje kanë për qëllim ndihmën ndaj konsulentit, po ashtu edhe subjekteve që ta kuptojnë, fillimisht i kuptojnë termet, më pas t'i kuptojnë mënyrën e implementimit, t'i kuptojnë mënyrën e implementimit në industri të ndryshme, sfidat e tjera, udhëzues tjerë të rëndësishëm gjatë procesit të implementimit dhe mirëmbajtjes së këtij sistemi. Historia e versioneve fillon që nga viti 1987, adaptimi nga standardet britanes, BS 5750, më pas qasja në birokraci në vitin 1994, pastaj qasja bazuar në procese në vitin 2000, më pas në 2008 nuk ka kërkesa të reja, po vetëm disa shpjegime shtesë. Kërkesa për menaxhim të rrezikut e vendosur si kërkesë e re në versionin 2015 dhe kemi heqjen e kërkesave për dokumentacion, të cilët ka qenë prezente në versionin 2008. Motivet për implementim, adaptim nga ndërmarrje të ndryshme për një sistem menaxherial efektiv, ashtu siç është ISO 9000 2015, mund të jenë të ndryshme. Si shkaqe kryesore janë shkaqet e brendshme që kanë për qëllim rritjen e efektivitetit, përmirësimi i marrëdhënieve me klient, është identifikimi i nevojave të tregut dhe shitje efikase, klima e mirë e punës, të gjithë punojnë njëjtë në bazë të udhëzimeve specifike me instruksioneve specifike të punës dhe nuk orientohen të gjejnë faktorin, po të fajtorin për ndonjë gabim apo jo konformitet, po të gjithë orientohen sistemit. Më pak riparime, zvogëlim i gabimeve, i produkteve jo konforme, shërbime jo konforme. Kuptueshmëri më e madhe të gjitha proceseve në organizat, pasi që duhet çdo proces të dokumentohet, të përshkruhen në dokumentet që mund t'i klasifikojmë si manual, si politika, si instruksione, si udhëzues punës, si instruksione, apo dhe forma tjera. Sigurimi i përdorimit të vazhdueshëm të sistemit të cilësisë, përmirësimi i dokumentacionit, ngritje vetdijes për cilësinë, përforcimi i besimit dhe lidhjeve në mes të organizatës dhe klientëve, kursim dhe rritja e profitit, po ashtu edhe buxhetit të mundësisë për investime shtesë, bazë për aktivitetet të disiplinuara të përmirësimit, nëpërmes veprimeve korrektive, nëpërmes auditimit të brendshëm, nëpërmes nevojës për auditim të jashtëm, kemi qasje të tillë të disiplinuar, sistematike, të realizimit të gjitha kërkesave të nënmjenishit duke i dokumentuar të gjitha këto aktivitete. Dy të tretat organizatave të certifikuara me ISO 9001 në Evropë kanë realizuar përparësi më të mira konkurrueshme në treg. Një tretë organizatave të certifikuara me ISO 9001 kanë raportuar kënaqësi më të madhe të klientëve. Në Kosovë, deri më tani janë certifikuar disa qindra organizata dhe janë në proces edhe shumë tjera. Parimet themelore të sistemit të menaxhimit të cilësisë, ISO 9001, janë fokusi në klientin, udhëheqja, përfshirja e njerëzve, qasja bazuar në procese, metoda sistemore në menaxhim, përmirësimi i vazhdueshëm, metoda faktike në marrjen e vendimeve, interesi përbashkët, partneriteti.
Te fokusin në klientin, orientimi është t'i kuptojmë në mënyrë të qartë nevojat dhe pritshmëritë, specifikimin e kërkesave dhe matjen e kënaqësisë të klientëve. Çdo organizatë varet nga klientët e saj, prandaj është e domosdoshme që të bëhet fillimisht një ulëmtim, të kuptohen në mënyrë të saktë pritshmëritë e klientëve, specifikimet e qarta të kërkesave të tyre për produkte apo për shërbime, dhe më pas liferimit të produktit apo dorëzimit të shërbimit, të bëhet një matje e kënaqësisë e klientit me qëllim që komunikimi në mes ndërmarrjes dhe klientëve të jetë i rregullt, dhe gjithë orientimi për prodhim të produkteve apo realizim të shërbimeve të ndryshme të jetë specifikisht i orientuar në specifikat e klientit dhe më pas të bëhen ndryshimet të duhura varësisht prej feedbackut që marrim gjatë procesit të matjes së kënaqësisë së klientëve. Udhëheqja kemi kontributin në qasjen strategjike. Duhet të përcaktojmë vizionin ndërmarrjes, misionin, objektivat, përcaktojmë proceset, të dizajnojmë proceset, të ndryshojmë varësisht që kemi për nevojës proceset e punës, të planifikojmë dhe të menaxhojmë resurset, vlerësimin e efikasitetit, përparimi, nxitja dhe motivimi. Të përfshirja e njerëzve, duhet të kemi parasysh që dija është burim më i vlefshëm i një organizate, të krijojmë një klimë inovative, të zhvillojmë kompetencat e punëtorëve, dhe të përcaktojmë në mënyrë specifike cilat kompetenca i kemi të nevojshme për t'i marrë parasysh dhe t'i zhvillojmë më tutje, ruajtja e kapitalit intelektual, komunikimi dyanshëm. Njerëzit janë burim më i vlefshëm i çdo organizate, kurse dija e tyre forcon dhe është forcë lëvizëse e përparimit. Metoda e procesit, në këtë fazë, të ky parim kemi nevojën për identifikimin e proceseve, projektimin e proceseve, lidhjen në mes të proceseve dhe matjen dhe përmirësimin. Pas i të planifikohen të gjitha proceset të cilat janë pjesë e një ndërmarrje, bëhet edhe organogrami. Edhe në realizimin e procese, jo gjithmonë përfshihet vetëm një departament. Mund të kemi procese të cilat përfshin një e më shumë departamente. Prandaj është domosdoshme që të planifikohen proceset, të dokumentohen, të kemi organogramin e përgatitur në mënyrë të duhur, të kemi të përgatitura në mënyrë të saktë përshkrimet e vendit të punës, përshkrimet e punës në departamente të ndryshme, dhe më pas të bëhen përmirësimet e nevojshme varësisht prej proceseve të cilat janë të planifikuara, devijimet që mund t'i gjejnë në procese dhe ndryshimet që mund t'i ketë organizata gjatë punës së saj. Metoda sistemore e menaxhim, e kemi rrotën e Demingut, Plan, Do, Check, Act, e kemi nevojën që të gjitha kërkesat rrjedhen nga klientët apo partnerët, e kemi këtë black box ku realizohet Plan, Do, Check, Act, më saktësisht ku realizohen të gjitha proceset për krijimin e produkteve apo shërbimeve të cilat janë të kërkuara nga tregu, dhe më pas i kemi partnerët dhe klientët të cilët më pas ne i dorëzojmë të gjitha këto në treg dhe ku bëhet matja e kënaqësisë së klientëve. Parimi 6, përmirësimi i vazhdueshëm. Këtu kemi nevojën për të bërë analiza, për të siguruar përmirësimin e mundshëm, të vendosur objektivat e progresit, mënyra realizimit të tyre, implementimi, të bën matje dhe analizat e të arriturave. Kjo është obligimi vazhdueshëm dhe i rregullt i të gjitha organizatave. Rrethi i cilësisë duket në këtë mënyrë. E kemi quality assurance, e kemi quality check, kemi quality management, total quality management, dhe këtë rrotën e Demingut, Plan, Do, Check, Act, e kemi duke shkuar të lartë për arsye se implementimi dhe mirëmbajtja në mënyrë efektive të menaxhimit të cilësisë nuk është proces i lehtë. Metoda faktike në marrjen e vendimeve. Vendimet efikase mund të merren vetëm në bazë të analizave të sakta. Edhe marrëdhëniet me përfitim reciprok me partnerët e punës, ku nevojitet definimi sakt i marrëdhënieve me të gjithë partnerët e punës, me blerësit, partnerët e shpërndarjes, furnizuesit e të tjerët. Implementim dhe menaxhim të plotë të ISO në Mjenishit apo të sistemit të menaxhimit të cilësisë do të thotë që të kemi marrëdhënie të mira, të shëndosha, të partneritetit, të bazuara në win-win me të gjitha palët e interesit. Të marr parasysh që këtu mund të përfshihen organizatat e tjera që mund të përfshihen në proceset e punës, partnerët dhe klientët.
Struktura preferuar e dokumentacionit të një sistemi të menaxhimit të cilësisë përfshihet dhe mund të shpjegohet në këtë piramidë, nga manuali dhe politikat e ndërmarrjes, pas procedurat e punës apo SOP-t, si mund të shohim në literaturë. Pastaj kemi formularet dhe planet, udhëzimet e punës, vendimet, deklarata, instruksione, udhëzues të punës e të tjerë. Në përfundim të implementimit të këtyre standardeve dhe mënyrë specifike tash të ISO 9001-shit, kemi procesin e auditimit. Kemi auditimin e brendshëm dhe auditimin e jashtëm. Auditimi i brendshëm kryhet për shkak të rishikimit të efektivitetit të sistemit të menaxhimit dhe nevojës për përmirësim. Auditimin e brendshëm organizatorët organizojnë vetë, në bazë të procedurës për auditim të brendshëm të cilën e përgatitin dhe aprovojnë paraprakisht, duke angazhu staf kompetent për auditim të brendshëm të sistemit të menaxhimit të cilësisë, dhe më pas bëhet plani i auditimit të brendshëm, realizimi i auditimit të brendshëm dhe raportimi për auditimit të brendshëm që bëhet te menaxhimenti superior. Qëllimi i këtij auditimi është të sigurohet konformiteti me standardin dhe pajtueshmëria ligjore me ligjet në fuqi. Ndërsa auditimi i jashtëm kryhet nga institucionet e autorizuara për certifikimin e sistemit të menaxhimit. Auditimi i jashtëm bëhet nga këto shtëpi certifikuese ndërkombëtare me qëllim që ndërmarrja më pas të certifikohet nga këto shtëpi certifikuese. Auditimi i jashtëm të çdo ndërmarrje realizohet në çdo vit. Auditimi i parë është certifikues, më pas janë 2 auditimet mbikëqyrëse çdo vit dhe më pas realizohet auditimi i ricertifikues dhe në këtë mënyrë vazhdohet çdo 3 vite. Plani i projektit të implementimit të ISO 9001-shit i përfshin këto hapa. Kemi analizën e gjenjes ekzistuese dhe identifikimin e proceseve. Këtë mund ta quajmë ndryshe edhe procesin e diagnostifikimit apo analizën gap. Më pas kemi trajnimin e ekipit të cilësisë për projektimin dhe zbatimin e ISO 9001, më pas edhe për mirëmbajtjen e sistemit. Kemi punimin, përgatitjen e dokumentacionit sipas kërkesave të ISO 9001. Kemi implementimin e plot të gjitha kërkesave të ISO 9001. Trajnimin e ekipit për auditor të brendshëm, vlerësimin e brendshëm apo realizimin e auditimit të brendshëm kundrejt kërkesave të ISO 9001. Mënjanimin e të gjitha jo konformiteteve të identifikuara gjatë auditimit të brendshëm dhe më pas kemi verifikimin para certifikues dhe pjesëmarrjen në certifikim, do të thotë pjesëmarrjen në auditimin e jashtëm që realizohet nga trupat certifikues ndërkombëtar. Në familjen ISO 27000, njëjtë në familjen 9000, kemi një grup të standardeve, por standardi i certifikueshëm për ndërmarrje është ISO 27000. ISO 27000 versioni 2013 tash. Parafërsisht standardet ndryshojnë çdo 8 vite, por mund kemi edhe ndryshime në periudha tjera kohore. Ndryshimet realizohen për shkak të ndryshimeve të ndryshme që janë dhe që më së shumti realizohen nga ndryshimet teknologjike, por mund të kemi ndryshime tjera gjeopolitike, administrative, çështja ndaj punës dhe nevoja për ndryshim të standardit nga grupet teknike apo fokus grupet të cilat punojnë në hartimin apo modifikimin e këtyre standardeve, kur ndonjë kërkesë globalisht konsiderohet që është e tepërt apo jo efektive dhe vjen nevoja për inkorporim të kërkesave të reja. Kemi rastin konkret të futja e kërkesës për menaxhimin e rrezikut në versionin 2015 të standardit ISO 9001, apo kemi edhe të ISO 27000-2013, shtimi i kërkesave për menaxhimin e punës në cloud, punës në sisteme online, do të thonë cloud computing, teleworking e të tjera. Çka është sistemi menaxhimit të sigurisë informacionit? Është pjesë e sistemit të përgjithshëm menaxherial, i bazuar në çështjen e rrezikut të biznesit, me qëllim të krijojë, implementojë, operojë, monitorojë, rishikojë, mirëmbajë dhe përmirësojë sistemin e sigurisë së informacionit. Faktorat që ndikojnë në sistemin menaxherial të sigurisë së informacionit janë të shumtë, është eskalimi i rrezikut, toleranca, vlera shoqërore, fëmijët, konkurrenca, konsumatorët, aksionerët, kërkesat e konsumatorëve, vizioni dhe politika, sindikatat, punëtorët, kultura korporative, konkurenca, qeveria, legjislacioni, globalizimi e të tjera. Historia ISO 27000 pashtë fillon nga viti 1990 dhe kemi ndryshime dhe adaptime në vite deri te versioni i fundit tash në vitin 2013. Kemi edhe standarde tjera ndërkombëtare, po ashtu edhe kombëtare, të cilat janë relevante për fushën e sigurisë së informacionit apo menaxhimit të sistemeve të sigurisë së informacionit.
si për shembull ISO IEC 15408, teknologjia informative, teknikat e sigurisë, kriteret e vlerësimit. ISO është International Organization for Standardization, ndërsa ISO i bjen në gjuhën vetëm frenge, ndërsa IEC është International Electrotechnical Committee, i cili po ashtu ka dhënë kontribut në hartimin e këtyre standardeve ISO, të cilat kanë bëjë me teknologjinë, dhe kontributi i tyre është kryesisht teknik, sa i përket termeve të teknologjisë dhe qasjes së përdorimit, menaxhimit të tyre, me qëllim që të standardi të jetë i plot, gjithëpërfshirës dhe të siguroj efektivitet në menaxhimin e sigurisë së informacionit. Kemi ISO IEC 12207, procesi ciklit djetësor të softverit, aplikacionit dhe disa standarde tjera. Kompatibiliteti me standarde tjera të ISO 27001 mund të jetë, për marrim shembull, me ISO 9001, Sistemi i Menaxhimit të Cilësisë, apo me ISO 14001, Sistemi menaxherial Përmbajtjen e Mjedisit. Këto realizohen kur ndërmarrjet ka nevojë për 2 e më shumë sisteme menaxheriale që të implementohen. Implementimi i tyre realizohet në mënyrë të integruar, me qëllim që kërkesat e njëjta në standarde të ndryshme të mos duplifikohen. Këto mund të realizojnë ndërmarrjet më të mëdha, më komplekse, të cilat kanë kërkesë nga jashtë, apo është vendimi i menaxhmentit që të kenë një qasje më të mirë, një qasje efektive, një qasje me përkushtim më të lartë menaxherial, duke adaptuar më shumë metodologji ndërkombëtare duke u bazuar në standardet ISO, me qëllim të rritjes së efikasitetit, eficiencës, produktivitetit dhe imazhit që mund ta ketë ndërmarrja në treg. Dhe ISO 27001, njëjtë si metodologji tjera, bazohen në planin, në rrotën e Demingut, që përfshin Plan, Do, Check, Act. Kemi fillimisht plan vendosen objektivat të domosdoshme për të ofruar rezultate konforme me kërkesat e klientëve dhe politikat e organizatës. Më pas të Do, implementohen proceset e punës, më pas të Check, monitorohen dhe më pas në procesi i produktit kundrejt politika, objektiva dhe kërkesave, në mënyrë specifike kontrollohen realizimi i punës kundrejt specifikacioneve të punës që të përcaktuara paraprakisht. Dhe të Act veprohet drejt përmirësimit të vazhdueshëm të procesit të performancës, efektivitetit dhe eficiencës. Përfitimet nga sistemi menaxhimit të sigurisë së informacionit mund të jenë të ndryshme, mund të listojmë disa. Mund të mbrojë të dhënat si asetet të organizatës drejt sigurimit të përmirësimit të vazhdueshëm, minimizoj dëmet biznesore dhe maksimizoj kthimin e investimit. Është metodologji e strukturuar e pranuar ndërkombëtarisht, procese të definuara për të vlerësuar e implementuar mirëmbajtjen, menaxhimin e sigurisë së informacionit, politika të përgatitura, standarde, procedura, udhërrëfys. Përfitimet mund të jenë planifikim dhe menaxhim efektiv dhe eficient i sigurisë, ngritje kredibilitetit, besim dhe konfidencat e partnerët dhe klientët, pajtueshmëri e plot me të gjitha përkushtimet tjera, kompatibilitet me standarde tjera. Në përgjithësi, benefitet kryesore të implementimit dhe mirëmbajtjes së një sistemi të tillë është që të dhënat në përgjithësi të klasifikuara si konfidenciale, po ashtu edhe tjera, të cilat janë të ndërmarrjes, po ashtu edhe dhëna tjera të cilat janë të klientëve dhe partnerëve, po procesohen nga ndërmarrja, duhet të ruhen, të mirëbahen, me qëllim që të sigurohet konformitet me politikat të ndërmarrjes dhe pajtueshmëri me sistemin ligjor. Në përgjithësi, ISO 27001 ka për qëllim mbrojtjen e cijës së informatave. Çka do thotë cija? Është konfidencialiteti, integriteti dhe disponueshmëria apo availability në gjuhën angleze, cija, e të gjitha të dhënave të firmës dhe të dhënat tjera të cilat firma i ka apo subjekti i ka në procesim të klientëve, partnerëve apo grupeve tjera të interesit. Koncepti i sigurisë së informacionit bazohet në llogaridhënie, konfidencialitet, siguri, integritet, përgjegjësi, disponueshmëri, mosdarje. Fushëveprimi i sistemit ISMS-it, Information Security Management System, është dizajnuar të sigurojë përzgjedhjen e kontrollave adekuate dhe relevante të sigurisë që mbrojnë informata si asete dhe tregojnë besueshmëri të palët e interesit. Klasifikimi i aseteve bëhet në këtë mënyrë, i kemi informatat si asete, kemi dokumentet në letër, kemi softverët si asete, kemi asetet fizike, kemi njerëzit, shërbimet, asetet e padukshme dhe paraja.
Standardi, pjesa përmbajtja e dokumentit, si në çdo standard tjetër ISO, cila i ka kërkesat nga pika 4 dhe në pikën 10. ISO 27001 ka dhe aneksin A, ku janë 114 kontrolla specifike për të siguruar menaxhimin efektiv të sigurisë informacionit. Prandaj, ky standard është më kompleks, më i gjerë dhe më i vështirë duke kërku kompetencë shtesë për implementim dhe më pas për mirëmbajtje dhe menaxhim efektiv të saj. Kemi standardin 22301-2019, Business Continuity Management System. BCM është proces menaxherial holistik i cili identifikon kërcënimet e mundshme dhe vlerëson impaktin e operacionit biznesore nëse realizohet kërcënimi. Në këtë mënyrë ofron një kornizë për ndërtimin e aftësisë organizative për përgjigje efektive drejt mbrojtjes së interesave të palëve kryesore të interesit, reputacionit, markës tregtare dhe aktiviteteve për të cilat shfrytëzohen për krijimin e vlerave për organizatën. Definicioni, sipas standardit i Business Continuity Management System, është capability of the organization to continue delivery of products or services at acceptable predefined levels following disruptive incidents. Qëllimi kryesor i këtij standardi është vendosja e procedurave dhe dokumenteve tjera përshkruese të planifikimit të proceseve me qëllim që të sigurohet kthim në operacione të zakonshme të punës pas çdo incidenti, pas çdo aksidenti, pas çdo katastrofe, pas çdo eventi, pas çdo ngjarje që mund të ndikojë në ndaljen, stopimin, pauzimin apo dëmtimin të proceseve të rregullta të punës që i ka çdo ndërmarrje. Në një subjekt apo një ndërmarrje që ka të implementuar në 27001, implementimi po ashtu edhe i Business Continuity, ISO 22301 i jep vlerë të shtuar dhe siguron që planet e veprimit në situata të katastrofave janë efektivisht të përgatitura, të testuara, të matura dhe varësisht për nevojës vazhdimisht të përmirësuara me qëllim që kthimi në operacionet të zakonshme të punës pas çfarëdo eventi që mund të ketë dëm në organizatën është efektiv dhe është i planifikuar mirë dhe realizohet për një periudhë shumë të shkurtër kohore. Lidhja e Business Continuity Management System me standardet tjera, kemi një listë të madhe të standardeve tjera që mund të jenë disa nacionale, disa ndërkombëtare, me përmbajtje të ngjashme dhe me kode dhe udhëzime tjera specifike që mund të tregojnë për ndërmarrjet, hapat specifik që duhet të ndërmarrin për të siguruar një disaster recovery apo një plan të kthimit pas një katastrofe në operacione normale të punës. Benefitet janë të ndryshme, janë të shumta të implementimit të BCM-s, mbrojtja e punëtorëve, zvoglimi i shpenzimeve, respektimi i palëve të interesit, sigurimi i pajtueshmërisë ligjore, sigurimi i plotë i kërkesave të kontratave me klientët, me partnerët, siguron një përparësi komparative në treg e të tjera. Te standardi ISO 14000. Njëjtë si të gjitha këto tjera që listuam më parë, kemi familjen ISO 14000, ndërsa vetëm ISO 14001 është standardi certifikueshëm ku janë të listuara kërkesat. Standardi ISO 14001 përfshin mbi ISO 9001 dhe standardet të listuar më pas, ky standard përfshin kërkesat të cilat subjektet duhet i marrin parasysh për të siguruar menaxhim efektiv të mjedisit. Në këtë aspekt, ndërmarrjet obligohen që të identifikojnë saktësisht aspektet e mjedisit. Me aspektin e mjedisit po ne kuptojnë të gjitha metodat dhe mjetet që ndërmarrjet mund të kenë ndikim në mjedis. Mund të kenë derdhje, mund të kenë kimikale të ndryshme të cilat mund të lëshohen në natyrë apo të derdhen në sistemin e kanalizimit. Në këto raste obligohen që të kenë implante të specializuara, të përgatitura në mënyrë të duhur me qëllim të trajtimit, shkatrimit të tyre para se të lëshohen në çfarëdo sisteme të kanalizimit të cilat mund ta kenë. Më pas janë gazrat që mund të lëshohen dhe të gjitha aspektet tjera që mund të kenë ndonjë impakt në mjedis. Dhe më pas duhet të matet impaktin në mjedis i secilit prej aspekteve të identifikuara paraprakisht. Kur i kemi të gjitha këto dhëna, ndërmarrjet obligohen që ta orientojnë sistemin e tyre drejt përmirësimit të vazhdueshëm me qëllim që të zvogëlohet impakti në mënyrë të rregulltë çdo vit i të gjitha këtyre aspekteve të identifikuara paraprakisht. Mundësisht
edhe të eliminohet ndonjëri prej aspekteve i cili mund të eliminohet, por jo çdo aspekt mund të eliminohet, por mund të orientohemi në mënyrë të tillë duke i ndryshuar, modifikuar proceset e punës dhe duke përdorur teknologji moderne që të zvogëlojmë impaktin e këtyre aspekteve në mjedis në mënyrë të përhershme. Aspektet e mundshme mjedisore mund të jenë emetimet në ajër, shkarkimet në ujë, ndotja e tokës, përdorimi i lëndëve të para dhe burimeve natyrore, përdorimi i energjisë, energjia emetuar, ngrohja, rrezatimi, dridhjet, mbetja dhe veturinat, çështje të tjera lokale. Procesi i certifikimit për të gjitha standardet ISO që u elaboruan deri më tani, por edhe standardet tjera menaxheriale që nuk janë listuar në këtë prezantim, orientohet në këtë mënyrë. Fillimisht duhet të përzgjedhet një trup certifikues ndërkombëtar, i akredituar ndërkombëtarisht, të bëhet një analizë para auditimit nga shtëpia certifikuese, pastaj është vizita fillestare dhe shikimi i dokumentacionit, auditimi certifikues, veprimet korrektuese pas auditimit, varësisht prej gjetjeve të auditorit në procesin e auditimit, vendimi për certifikim, lëshimi i certifikatës dhe auditimi mbikëqyrës në baza vjetore deri në periudhën ricertifikuese. Pasi që certifikatat të gjitha janë për 3 vite, auditimi ricertifikues gjithmonë është pas 3 viteve. Ju faleminderit.